Bukën e refuzuan, e as ndërrimin e punës nuk po e mbajnë. Minatorët e minjerës së Stantërgut po protestojnë në këtë formë të mërkurën, pasi një ditë më parë atyre i u shërbye ushqim jo cilësor. Prom kena qenë në rrimin e tretë, jena ortun, me ku me arorë duhur, kena onë restoran, s'kena pas ushqim, s'kena pas sa me morë, ka qenë vetëm një peshk, edhe aj nuk është cilësor, është peshk i hëvë. Ky minator thotë se ka 3 ditë që punëtorve nuk ju shërbehet qumsht. Na jena për punë, veç duhem ushqim, ushqim, qështë e ka në feste, keja, policia, qështë e ka bërë dipusht. Kur gjë ma tepë në polypëm na, veç qështë e ka bërë dipusht. Ndërko, kuzhinjeri Bilal Neziri e pranon që qumshti ka munguar që disa ditë, për më hën akuzat se ushqimin nuk është në regull. Ka për dhe ditë ka gjelë në dhetë, ka supë, ka salatë, ka vërë, ka qumsht, ka në rezakë, salonë, pashtetë edhe peshkë. E dikujt nuk i pëlqeu ajo çfar tha kuzhinjeri, andaj i tha një fjalë të rënd atij. Por ushqimi cilësor nuk është kërkesa e vetme e minatorëve të Trepçës. Ligji i punës dhe kontrata kolektive nuk është të zbatuar, sistematizimi i vendeve punës nuk është që është kërkesa e minatorëve. Nuk është të bo, kërkesa e 4 është të gjithë punëtorë që kanë qenë marrëdhënie pune edhe kanë vdekë, kena kërku të ju merit nga një fëmijë në punë, edhe kërkesa e 5 është jenë një pjesë të punëtorët të diskriminumë rrë transportet, një pjesë që paguë transportet, një pjesë që paguë. Ndërko, drejtori Trepçës, Ahmet Mava, e pranon se ka pas munges të qumshtit në mensën e minatorve dhe tha se këtë qështje do të ashqyrtoj me kontraktuesit. E sa i përket kërkesave tjera, a i thot se janë të lidhur direkt me statusin e Trepçës. Janë kërkesat të cërat lidhen me statusin dhe situatën në vakumin ligjor dhe prusë. Ne presim të ditë që shumë shpejtë dhe se mas deklarimi publike se qeveria do të vepranë, nuk janë në dorën dhe kompetencën time për veprimë. Pavarësisht këtij arsyetimi të drejtorit, punëtorët në Stantërg thonë se nuk do të ndërpresin grevën nëse nuk përfillën 5 kërkesat e tyre.